Qarku i Shkodrës ka miratuar ndërtimin e dy veprave madhore, autostradën Shkodër-Hanihoti dhe linjen 400 kV-she për transmetimin e energjisë që vjen nga Malizi. Zyrtarët shpresojnë se këto investime do të ndikojnë në zhvillimin ekonomik të zonës. Të ndjekim korespondentin tonë Pun Sulo. Miratimi nga Këshilli i Rregullimit të Territorit të Qarkut të Shkodrës i dy projekteve të rëndësishme në fushën e infrastrukturës, autostradës që do të lidhë Shkodrën me Malin e Zi dhe linjës së transmetimit të energjisë që vjen nga Mali i Zi, tashmë i kanë hapur rrugën fillimit të punimeve ndërtimore. Pikrisht një vit më parë në Shkodër u nënshkrua marrëveshja me qeverinë gjermane për financimin e linjës së transmetimit Podgorica-Elbasan, ndërkohë që autostrada Shkodër-Hanihoti do të financohet nga qeveria italiane. Kryetari i Qarkut të Shkodrës Gjovalin Kolombi i vlerëson këtë investime si mjaft të rëndësishme për komunitetin e banorëve të rrethëve Shkodër dhe Malësi e Madhe. Kryetaria e Qarkut të Shkodrës miratoi disa projekte, por në më mallorët ishin dy. Projekti i linjës 400 kV Tiranë-Podgoricë dhe projekti tashmë i njohur dhe i ditur i rrugës Shkodër-Hanihotit. Këto janë projekte mallore për shkak të vlerës madhe të fondeve që do të shpenzohen për ndërtimin e tyre, por janë edhe vlera mallore për shkak të rëndësisë së tyre ndaj strategjike, ndaj ekonomike dhe ndaj në zhvillimin e mbështetshëm ekonomik të zonës që lidh Shkodrën me Hanin e Hotit. Zoti Kolombi thotë se në bashkëpunim me komunat janë zgjidhur tashmë dhe problemet e shpronësimit për sipërfaqet tokave për nga do të kalojë autostrada dhe linja 400 kV-she e transmetimit të energjisë. Linja 400 kV është për 58 km e gjatë përsisht, kalon në për 8 komuna, janë menduar që të kalohet në për zonat më tepër malore të komunave që të mos prekin zonat banume, janë ngrirë fondet për kace, për shpronësimet e mundshme që do të jenë atje dhe për qirat e mundshme derisa të sqarësohet plotësisht, të saksohet plotësisht problemi i pronësisë. Nërsa për sa i përket rrugës së quhet Shkodër-Hanihotit, ajo është rreth 31.5 km gjatë. Edhe për këtë rrugë janë bërë shpronësime, dokumentacioni i shpronësimeve, nuk ka probleme më për këto shpronësime. Kryetari i Qarkut të Shkodrës i vlerëson si strategjike projektet për ndërtimin e autostradës Shkodër-Hanihotit dhe të linjës së transmetimit të energjisë Shqipëri-Malizi, por ai shton se këto investime pritet të ndikojnë drejtpërdrejti edhe në zhvillimin ekonomik të zonave për nga do të kalojnë këto vepra mallore. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo,